Med Plus gjithë do të ejnë me fillim nga ora njëzet. Ju cil informata, tema aktuale, këshilla e gjithë do gjithë nga fusha e shëndëtsis. Med Plus me doktor Hektor Binishe për temi eksis. Të ndërruar të rëshikus mishët e misionit Med Plus, mirë brava dhe mirë së erdhët në misionin e radhës. Sonte, do të bisedojmë për kirëgjim plastike dhe estetike dhe për këtë syjë, Në studio kemi profesoreshen Violeta Zatrici, kirurgje plastike. Mirë profesoresh, mirë sërë në Gjakov, mirë sërë në studio të televizionit në Syrëvizion. Mirë mbrama, mirë sërë gjeta, falim dhe e në shkëna e si të jemë pjesë e emisionit të uaj. Falim dhe shumë. Profesoresh, do të klasim pak për disa teme të cilat janë një aftë aktuale dhe të ashtu që ujtore dhe moderne. Por, parëse gjithash, nëse keni mundësit të nga të regoni, se diçka më shumë se çfarë është kirurgjia plastike dhe cili është fokusi i veprimtarisë së saj. Pra, kirurgjia plastike rekonstruktive dhe estetike është një lami i kirurgjikale e cila mirret me trajtimin e një sërpatologjish. Do të thonë, patologjia më shpesht me të cilën ne trajtohemi, do të thonë si klinike kirurgjisë plastike rekonstruktive, fatkesisht është patologjia e djegjes ndoshta për shkak të kurteve të rënda ekonomike e sociale që mbizotëron në vendin tonë, përdorimi i mjeteve alternative qoftë për ngrohje, një numër i madh pa, i pacientëve psojnë djegjet. Do të thon patologjia më thonë, e shpeshtë dhe me të cilën mirret kirurgu plastik është patologjia e djegjes. Pastaj mirë me fokus tjetër apo patologji që trajton një edhe defekte tindore, të cilat shkakton si pasojë traumave apo pasojë e lëndimeve apo së mundjeve tjera si që është vaskulare apo ortopedike, të cilë duhet të, të rekonstruohen nga nga e kirurgut plastik. Pjesë tjetë, patologjimet të cilën miret kirurgia plastike rekonstruktive është trajtimi i patologjive të shuplakës, duke filluar nga anomalitë kongenitale, pra në gjithja gjishtave, gjishtërin të shumë fesh, strikturat anullare, një dëse mundja kongenitale që ata ka shuplakën e dorës, pra mire të trajtem me kirurgu plastik. Pastaj lëndimet e aparatit të tivur të nervave të enëve të gjakut, i trajtonë kirurgu plastik, si dhe së mundjet tjera degenerative, si që është kontraktura dipitrinit, dhe me thonë në tërsi për frakturave, nuk, nuk i trajton, në tërsi kirurgu plastik e trajton edhe shuplakën e dorës, pasaj ulqera e ndryshme dhe kubitale, tumore të lëkurës, një patologi një ga me madhe e së mundjeve, qofta ato beninje apo malinje, ku fatkesisht incidenca e rritjes e numërit të tumoreve malinje, sidomos të melanomas Malinje është jazakunishtë e madhe që është një fërshqetësuse. Këtu ndoshta du të teksoj që është përdorimi rezeve ultraviolet këtyre saunave të shpeshta, sidomos të generatave të reja të cilat nuk i kontrollojnë këto nevuse, po ndikojnë në paracitjen e këtyre nevuse e melanoma dhe Malinje. Mentaliteti jonë që le në karcinoma të avansohën, të jenë kajherë edhe inoperabile, në të gjitha të patologi pra mirët kirurgu plastik, si dhe rekonstruksionin e, e sëmundjeve tjera, defekteve të ndryshme, dhe në kohër në fundit një jemi duke u marë edhe me rekonstruksionin e gjirit, mbas basë mastektomizë, të gjitha gratë të cilat e kanë kalu një periut të rëndë të jetës, me amputimin, me mastektomi, me largimin dhe operimin e gjirit, si pasoj e karcinomasë, Gjithkur në botë botë, tani edhe kove të fundit jemi duke aplikua dhe ne, rekonstruksionin e gjirit me metodat të ndryshme, qoftë ma anë të implanteve, ekspanderave indorë, ku fillimisht i vendosim për rritjen e lëkurës, sepse të këto grarë nuk ka lëkurë, pas ta i vendosja e ekspanderit që bën ekspandimin e lëkurës, dhe në një akt tjetër, në aktin e dytë, mund të vendosim implantin e përjetëshëm, apo metodat të ndryshme rekonstruktive me anë të indit autolog, tram, me anë të mikrokirurgjis, apo me anë të muskullit nga shpina latissimus dorze. Dhe me të gjitha përgjës, me të gjitha lëmit, subdisciplinat për shumë së mundje tjera, si që është, do thonë, edhe përpost post tumoreve, djegjeve, dekubiteve, në botë kirurgu plastik miret edhe me trajtimin e hipospadive, po ne nuk i trajtojmë ato së mundje, po i trajton uh, urologu, ndërsa uh, edhe kirurgjin të këne, egziston kirurgjia maksila faciale, që bën uh, trajtimin e frakturave të nofulles, ndërsa në disa, në disa shtete, uh, me trajtimin e frakturave të nofulles, miret kirurgu plastik më thonë është një gamë e madhe e patologjive me të cilat mirem ne, si dhe subdeg apo subdisciplin e kirurgjis plastike rekonstruktive është kirurgjia estetike, po. e cila miret me operimin estetike qoftë kirurgjikale, qoftë jo kirurgjikale. Po, falim derit. Profesor, për kirurgjinë estetike pa tjetë se do të flasim pak e, ma shumë në vijem, po kësha pas dëshirë të ndalemi për një shërbimi cili ka filluar në të torë vitit kaluar nëse unë nuk e unë gabim, e cili është edhe si mujën të gjithësimit për gratë, për të bërë kontrolët gjirit, për të parandaluar kancerin e gjirit, klinika kirurgjisë plastike të në një vitit kaluar, ka o për dyrët për të gjitha gratë të selet kanë kaluar këtë smundje dhe duan të bëjnë rindërtimin e gjirit të të rejua të regut paka shumë edhe për procedurën edhe për mënyrën, por nëse juve ju, ka, uh, ju kujtohet në një intervjis, ju një, një ankuar, që në, në atë kohë opinioni nuk ka qenë mjaft, apo mjaftushëm i informuar, po më interesën të di si është situata sot shikuar nga kjo aspekt, sa janë të informuar gratë, gjithër uh, me këto shërbimet se të afrohen, së po zë qenë papagesë. Po, dhe të thënë, klinika e kirurgjës plastike, vepron në kuadrë të QKUK-ës dhe ofren, është e vetëmja klinike cila ofron shërbime tërciale për tërë populatën e Kosovës, për tërë teritorin e Kosovës. Fatëmërsisht, vitin e kaluar, do më thonë në muajnë të torë, e, kur unë u emrova e klinikës e kirurgjës plastike, ishte iniciativa ime të cilën e përkran të gjithë kolegët e mi për të filluar e, rekonstruksionin e gjirit, një patologi mëse do mëzdoshme, për arsye se rekonstruksioni i gjirit kudo në botë, bët rekonstruksioni primar. Do më thonë që në momentin kur bët amputimi apo mastektomi, alargimi i gjirit, në të njëjtën moment mund të kryote dhe gjirit. Do me thonë, mund të them që ne jemi ndoshta vendi i fundit në Evropë, ku ende nuk i kishim fillur rekonstruksionin e gjirit, edhe pse në mënyrë sporadike kemi pas 2 apo 3 intervenime një koma të hershme, mirë po, problemit ka qëndruk të mos informimi i grave. Unë kam pas iniciative iniciativë edhe më herët, më në marshit të cili realizohet në muajnë e ndërgjësimit të gruasë, ku kam bisedu me presidentën ati fete jak joga dhe shumë grot tjera të shoqotës të cilat miren me kancerin e gjirit. I kam njoftu mi, po ja ka që ne pa mjaftu për arsye se kam mungu zingjiri i informimit në ndër kolegjal. Do me thonë, të njën uh, operimin e gjirit e bën uh, kirurgo të rakal, pas taj uh, këto paciente shkojnë dhe mjekohën në onkologi, ma onë të kemioterapis apo radioterapisë, si që kërkom protokolli, dhe aty përfundon mjekimi i karcinomës e gjirit. Ndërsa në botë në, në vendet e zhvillume, mjekimi i karcinomës e gjirit përfundon me kirurgën plastik, sepse ajo është ajo i cili e ndërton gjirin dhe i këthen busqeshjen dhe i këthen jetën normalet të një gruaje. Dhe ishte iniciativa jonë që të fillojmë. Na është do shumë mund për t'i informuar, për t'i bindur këto gramë, Dhe fatmirësisht gjetëm për edhe nga një organizat e cilë e ndihmon të gruan me anë të implanteve. Ne me njerë ju kemi drejtu drejtorisë pra shësë kokës të cilët na kam bashtetja zakonisht. Mirë po ishte fundi viti dhe zdo gjë ishte përfundu me sa i përket bugjetit dhe blerjes e tyre. Dhe fatmirësisht kur ne në një kongres rastisëm në këtë person, në këtë donator që a ju bë pastaj të këne, tërgum halin tonë dhe nga premtoj që do të nga dhuroj një numër të matë të implanteve. Ne min njerë fillu me mënyrë mediatike, dhe më thonë përmes rretjeve sociale dhe përmes televizionit të bëjmë informimin e këtyre grave dhe mund të abesani që mbërënda një muaj të ne erdhen 62 gra. Ishte shumë emocionuse, sepse në përqësorit të cilën ne kemi bërë, krahas pytjeve tjera për lojnë e operacionit, për lojnë e trajtimit, që ka kam pas ato, një një, një ndërpytja e tishtë e ku i kanë marë informacionit. Dhe më thonë, uh, halka e bashkëpunimit nër kolegial kështë e mungu, as kështë nuk i kështë e njoftu, që atë kjo mund të bëtë ne, mund të vinin në kirurgji, dhe më thonë, ne pëse s'kemi botë e rritani, ishte pikrështë fakti që ne nuk ishim paciente, s'ishin ato të informuara, mirë po, ato kanë shku në Shkop, në Beograd, në Turqik dhe kanë zgjith apo në klinikat private. Në, muaj në në muajnë në tonë me njerë operu më gjashtë gra, unë të martën kom operu një vajzë të rritet e në në ishte një emocion një shumë i madhë, pra e syse në një mosh shumë të re, ajo ishte jazakunin shumë e shqetsume. Ne kemi tani, si shkojnë procedurat e të risat blehen këto produkte, dhe më thënë nga në që kokës, ka njërës dëshamirë, të cilët po në ndihmojnë, më njërë vetanake, njërësit të cilët po dëshirojnë të në ndihmojnë, dhe në kanë në ndihmu, thënë, me tri blerje ekstra të protezave, dhe tani kemi operu dikon rrët nëndë gra. E, në periudat në vijem, kjo nuk do tjetë procedur e cila do të përfundoj vetëm si vjetë. Si. Kjo do tjetë vazhdimësi dhe qëlimi jonë është që të fillojnë me rekonstruksionin primar. Jemi në bisedime edhe me kirurgët të dhe me onkologët që të formën një konzilion që gruaja kërë të vjenë për të operuar të miret mendimi edhe i kirurgët plastik në mënyrë që gjatë mastektomis, ljargimit të gjirit, të planifikot një lëkur e, e, më, sh, më të vendosë, të ruhet lëkura më e madhe e gjirit, në mënyu që të vendosim pasaj në mënyr, direkt, direkt implantin, apo të bëjmë në mënyrë një rekonstruksion imediat, dhe më thonë rekonstruksionin primar, dhe të mos vjenë dhe i të vujtja 30 qare e gruaz për t'ju nështrua një rekonstruksionin sekundar mund të imaginoni, dhe më thomë brendë që 20 vite pas luftës, sa so numri i madh i grave janë të cilat janë të prekura nga karcinoma e gjirit, e fatë kësirë vetë në vitin e kaluar në një, në një emision që ishim, dhe më thomë në djetor janë diagnosiviku 320 grave me karcinoma të gjirit. Dhe më thomë në është jazakon një numër shumë i madh, ne këto gra, zdo dit, dyher në javë, kemi kontrola, mund të, të shfridzoj edhe këtë emision, që tiftoj të gjitha gra, të cilat janë të interesuara për rekonstruksionin e gjirit, mund të vi në kirurgjim plastike. Ne kemi formu dy ekipe të kirurgve plastik, të cilat jenë mi zdo dit në vendin e punës, ato të drejto në katin e katër të klinikës e kirurgjisë plastike, dhe të drejtuon për rekonstruksion, janë dy ekipet të cilat i mi presim, ne i kontrollojmë, i kërkojmë analizat adekuate të cilat na nevojitën, dhe po e shfrytëzojmë një periudhë dy vjeçare në mënyrë që mos kjetë ndoj me staz, ndoj për të mos ketë ndonjë metastazë, ndonjë përhapje të sëmundjes, po i kërkojmë një konsultë onkologu dhe të kirurgut torakal dhe të gjitha ekzaminimet rutinore dhe pak egzaminime, shtesin një rezonancë, apo një EHO, apo një gjirit kontralateral, një mamografi, dhe në qovë pacientja apo në adel që nuk ka është cancer free, nuk ka asë një metastaz, asë të së mundës, atë e ne po ishtim në listën e pritjes, dhe qëllimi jonë është që deri në fund të vitit, këto 62 gra do t'i përfundojnë, është duke u shtu, do me thonë, gjdo javë kemi nga 3-4 graqë që po në vinë në kontrol, fatkesisht disa po duhet mi këthi për arsye se janë ende herët, janë 6 muaj apo një vjetë, dhe kemi bërë klasifikimin, disa do të bët intervenimi ma në të implanteve, disa dëshirojnë të bëjnë me ind autolog, disa në kombinime ind autolog dhe implante, dhe është ga dishmëria dhe vullënlejnë të jazakonisht i gjithë stafit të kirurgjis plastike, sepse ne jemi 13 kirurg plastik, një staf i specializuar jazakonisht shumë, të cilët të gjithë ne kemi dollë në për trajnime jashtë Evropë, në Evropë, jashtë Kosovës, dhe me përgjësi shumë të thellë, them, me qenë se jam edhe u dhejtë se kësaj klinike, që këto gro nuk ka nevoj të shkojnë askund, nuk kanë nevoj të shpenzon, mjaft janë të shpenzuara për blerin e citostatikve dhe kanë kalu një periudu djeza ku një shumë të rëndësia emocionale ashtu dhe shëndetsore, mjafton vetëm të vinë tek ne dhe ne mrenda, do të, po i sistemojmë shdo javë nga një apo dy gro, për arsye se kemi edhe një, pato, një gomë të madhe të patologjive tjera, unë harovat të them se kina uh, një në trajtojmë edhe fasitet, infekcionet, që në marrin jeze ja kunisht ditët operatore, andaj du, për mos mi anashkalu dhe patologi tjera, ne në mbërenda javës kemi fut nga një apo dy gra, eventualisht tre rekonstruksionet të gjirit. Tani në muajin e do të vjen donatori dhe do të nasil implantet e përjetëshme dhe zakonisht për e bojmë një javë në tërsi që po ju dedikojmë këtyre grove, dhe do t'i largujmë ekspanderatin dorë dhe do t'i vendosim implantet e përjetëshme. Dhe gjirin e kontralateral, sepse ka gratë të cilat e ka një gjoks më të madha apo më të vogël, dhe në këtë aktin e dytë ne do të bëjmë ngritjen e gjoksit apo zvoglimin, duke apo shtatur gjirit të i cili është rekonstruu, Fatkesisht kemi edhe gratë të cilat kanë mastektomi bilaterale, do më thonë të dy gjit i kanë të hekura, në ato raste po aplikojmë në të dy akte, do më thonë ekspandera, apo ka mundësi të vendosë në një akt që janë ekspanderat e bekërove të cilat kanë, nuk largohen, po janë në një akt. Të gjitha këto metoda rekonstruktive na ja spjegojnë gruazë, jo vetëm një herë, por dy herë, tre herë. Ato e kanë derën në hapur dhe vin disa herë sepse për me marr një vendim të tillë, për një ushtrua edhe një intervenimi, është ëh pak e vështirë për një pacientë. Kemi edhe ndonjë rast që hezitojnë ëh sepse kanë frikë se mos po i provokot një karcinom e dytë apo një një sëmundje tjetër shtesë. Pyetja e shpesh të cilat pacientat ma ma tregojnë doktorisht të lutë e ma mundët mu më mu, mu shfaqë prapë së mundja se mjaftë konvujt, vujtë, mjaftë ja, edhe familja edhe vetë, dhe besoni është shumë emocionale edhe për ne si kirurg, kur në histori të lojlojshme, sepse gjdo grua pas një mastektomie ka një histori në vete, edhe është koha fundit që ne si shoqëri, që ne si kirurg, ti këthej mirë qenje në gruas, që ato të ndihen të barabarta në shoçri, në familje, në rreth, në rreth të parë ndaj vetvetes, pastaj edhe në komunitet, pra në rreth. Unë besoj që i kemi edhe mbështetjen institucionale që për arsyesë se këto produkte janë të shtrejta dhe e, ne kemi paraqit kërkesë dhe në ministri edhe në shumë organizata tjera. Domethënë jemi shumë kum golc për e, që këto të hinë në listat esenciale të mos kemi probleme, do më thonë, në, në, furnizim të bëjmë kërkes, po të jetë pjesë e një produkti që apo një aparaturë apo një një medikamenti siç është lista esenciale për borna. për bo, e barnave. Do të thonë ne po mendojmë që kjo të jetë e përjetshme sepse është operacioni pashmangshëm edhe femrat kosovare e meriton një trajtim të tjilë, nuk ka nevoj të dalin jashtë apo të shpenzojnë në për ordinanca private, sepse kostoja e tyre e këtyre operacione e vështja zakonisht e lartë për bugjetin e Kosovës, flasë është 2-3.000 euro, që është një barja ja zakonisht shumë e madhe. Kjo ka qenë një iniciative jona, që ja shumë mirë është për mikë prit nga i gjithë stafi, uh, unë kam edhe vjetë specializantët cilët janë Gjem dhe vajza është shumë entuziast dhe të cilët me po presin, uh, janë miren me këto gradë, uh, i sistemojmë, i pregaditem, jemi uh, non stop të gatshëm që ti me informacione sepse ato janë jazakoni shumë të stresuara dhe dhinë shumë shpesh të këne në ju jeni vetë mjek e dini që mjeku është edhe një psikolog jazakoni shumë i madhë sepse du të, të të him në botën e, e pacientit dhe të bindim për të mirën e saj. është një pun një zakon një shumë e madhe me të cilën krenohëm që kemi arrit të, të realizojmë, është ide e jona e kakhmatëshme, mirë po dështë i Zoti dhe e finalizum vitin e kalum, edhe tash radha është që të realizojmë rekonstruksionin primar, dhe është Zoti që... E, t'i gjejmë edhe bashkëpunimin dhe besoj që edhe pacientet duke u vedisu edhe duke marë informacione sa më të shumëta, do t'i nështrohen, do me thonë, rekonstruksionit primar. Kjo është projekti i, i stafit të kirurgjis plastike, që jemi jazakonisht të punu në këtë drejtim, dhe pika tjetër ku ne jemi të i dhenë kohje jazakonisht të madhe, si stafi, apo si lëmje kirurgjis plastike që pytët, është subspecializimet dhe kemi fillu edhe me rekonstruimin mikrokirurgjik të amputimit të gishtërinjeve se thash ne trajtum një patologisht jazakunisht të madhe edhe njerëzit të cilët lëndonë në vendet e punës njerëzit djemët të rriq me mjetet të ndryshme kumpin në gishtërinjet e dini se shkësht një invaliditet i lartë shuplaka e dorës si për punë, si për jetë, si për ushqyshmëri. Dhe më thonë, kemi siguru që kokoja ka ble një mikroskop, i cilë është jazakunisht një kostë jazakunisht e lartë. Kemi një ekip të djelmoshave të cilët janë të trajnuar për mikrokirurgji dhe gjatë emergjensës jemi duke e trajtu, dhe më thonë, edhe kemi fillu edhe me operacione mikrokirurgjike në reimplantimin e gjishtërinjeve. Profesor, shumë kujtoj që përveç që është shumë e dobishme, është një punë shumë fisnike, se përveç aspektit fizik i përmisohet edhe aspektit psikologjik dhe sociali këtër e gradet se le të nështrojnë këti shërbimi edhe përveç saj unë mëndoj që në, edhe kjo emision mund të jetë edhe një vend ku uh, mund të përqojmë edhe ju e përqut uh, informaten edhe kërkesen dhe të gjitha shënimet të cilët janë të domosdoshme për ato të cilët kanë nevojë për konsulta në radhë parë, edhe mandej edhe eventualisht të për ndonjë shërbim. Patjetër, jemi të hapur, jemi të gatshëm që çdo grua e çdo femre e cila është atakuar dhe ka karcinoma e gjirit, të paktën të vjen, të bisedoj me ne, tja spjegojmë të gjitha metodat, dhe atëherë kur ajo është e gatshme, atëherë le të vjen ndodhë që në mojnë e në parë, nuk ne kemi pra pacientet të cilat hezitojnë në ratë të parë, po kemi pacientet të cilat me zipresin. Më thonë, jemi të gatshëm të ofrojmë shdo informacion, shtë mesajji përmes mes këti emisioni, që të vinë të këne, të më do t'i inspektojmë, do t'ju sfjegojmë, do t'ju vizatojmë, metodat e ndryshme, përparsit, periudën post-operatore, përsa ko ato këthehen jetës normale. Tani këto gra që i kemi, veç i kemi operu, dhe më rënda njërë në dy javë apo tri javë, vinë të këne dhe ne i bëjmë mbushjen me tretje fiziologike, edhe po e pysë disa nga ato si ndihën. Besonje që shumica fillojnë të qojnë, janë një të gzuara dhe thonjë, qështë nuk e kemi ditë ma heret, për më nështru një intervenimit të tilë dhe kërkesa jonë është që ato të lobojnë në informimin e grave sepse janë asociacionet dhe shoqatat e ndryshme në mëny që ti njoftojnë të mësë mbetet as një grua e pa informume e, për këto rekonstruksione. Du të them që nuk ka mosh. Pse nuk ka mosh? Unë thashtë të martën e kome operu një vajtë 39 vjeqare dhe Vje, në nëntore e kam operu gruan 69 vjeqe. Në më thonë, nuk ka moshtë të shtyr, asë nuk ka moshtë të hershme, sepse kjo së mundje fatë më keqe, për ja takon të gjitha moshat. Në më thonë, edhe pse ishte mosha 69 vjeqare, ajo dhe qatë pjesë të jetës sa i kam betë, dëshiron të jetoj si një grua e plësuar. Sigurisht, uh, kisha pas dëshirë, besedojmë pak për uh efektet ansore të një intervense të tjilë dhe kohën e rekuperimit? Gjitho operacion kirurgikal mund të ketë komplikacione të cilat shkruen edhe në libra edhe janë statistikat të cilat i, i mbledhin këto komplikacione, po në qofë se flasen për implante, komplikacion mund në me qenë një dehisenë plagës, jo, diçka tjetër për arsye se unë si kirurgë plastike që 20 vite mirem edhe me operacione estetike dhe kam një gamë të madhe të operacione estetike që i kam realizu në karjerën time dhe me një një përgjësi jeza kërë të madhe thamë që mërënda këtyre 20 viteve sa implante në kam vendos as një gru nuk ka pas as një komplikacion mërënësi është vendosja implanteve cilësore edhe nga një njeri i cilë, nga kirurgët e cilët janë të specializuar. Ndërsa, në qose flasim për operacionet e, rekonstruktive ma anë të indi të auktologë, si që është tram, djep, që miret pra, lë, lëkura dhe muskullin nga barku apo nga regioni i vitheve dhe përmes si free flap, pra miret një pjesë lëkurës me, me muskull dhe vendosët në gji, Komplikacioni i saj është që anastomoza ena të gjakut mund të trombozojnë dhe të hudhet qaja, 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 qaja pjesë e, e lëkurës me gjithë pjesët përbërset të saj. është operacion që zgjatë 5-6 orë, mirë po kra, duke i po që kjo ka më shumë komplikacione, bota edhe ne po shkojmë me metodat të cilet kanë zero komplikacione, mund të them kushtimisht, si që është pra rekonstruksioni ma në të, të implanteve apo ekspanderave e ndorë. Komplikacion mund të ketë për shumë në qofë se e bëjmë e latisimus dorë dhe marim pjesën e muskrit nga shpina edhe qesim, mund të ketë një serum në pjesën e shpinës, që du të aspiroj ma në të shiringës edhe periuda e rekuperimet apo mjekimit në vend të jetë dy javë, zhjotë, tri apo katër javë, mi po nuk e rezikon jetën që të vdes pacientja. Tash, komplikacion për gjithdo operacioni mund të ketë komplikacion edhe vdekje prus për edhe për një, një apendicitja apo një cirkumsenzioni, mirë po këto operacione nuk kanë ndoj komplikacion madhorë që të rezikon gruan për t'ju nështruar këti intervenimi. Të këto gra që kemi apliku për këto ekspandera e ndonë, rikuperimi apo mjekimi është shumë i shpejt. Të gjitha këto gra kanë dojtë ditën e nesër me nga klinika, pas 3 dite ka nërë të largojmë drenin, të cilën e kemi vendos në qofë se ka ndojë rjedhe, dhe 3 gronë nga këto gjashë e kemi përru në në muajnë në nëtorë, në basë pes dite ka shku në punë. Në më thonë, shumë shpejt. Dhimbja është momentale, mrenda 24 orëve, si qdo intervenim tjetër kirurgjik, mirë po, pejtë largonë ditën e vjetë, që do të dy javë, tre javë, vjen edhe ekspandon, ekspanderin me, me tretje fiziologike, dhe rikuperimi, këthimi jetës në jetë normal e shumë i shpejt. Dhe thon, nuk ka nevoj shtrirje, qëndrim në sh, rajzhim shtrati në shtëpia apo në izolim nga jeta përdiqme, po ato këthejnë shumë shpejt. Kjo shumë e rëndësi, sepse jeta dinamike, tani nuk kemi kohë të qëndrojmë me, me muj apo me javë të tëra, të shtri, sepse të shumica këtyre grave punojnë dhe jetë atyre duhet të vazhdoj, jo të jenë, ato nuk janë të sëmura, po janë të shëruara. Sigurisht. Profesor, e, e përmendët që mërë edhe një ekspert edhe në, e, për kirurgje estetike, është një keq kuptim i zakonë kur bëhet fjallë për kirurgjin estetike se e barazohen shpesh me kirurgjin plastike a ka mundësi të në tregoni dalimin mes kirurgjis plastike po, dhe asaj estetike po, që dikush po, e qunë dhe kozmetike? Po, na thash, kur diplomoj në lamin kirurgjikali, titullion është kirurg plastik rekonstruktiv dhe estetik. Kirurgja estetike është disiplin apo subspecializimi kirurgjis plastike, që ka për qëllim modelimin, operimin e pjesëve të cilat nuk duke në bukurë, për qëllime kozmetike, për qëllime estetike, po në disa raste edhe për qëllime funksionale. Pse për qëllime funksionale? Për shumë një operim estetik i një gjokë të madhë. është krahës estetike, është edhe funksionale, sepse një grua me një gjokës të madhë, një gjigen të mas është jo e këndshme, shka këtën dhimbje shpine, dhe macerim të lëkurës, diskoloritet, dhe këto gra janë të stërë nga rëkuara nga pesha madhe. Pra kras aspektit estetik, ka edhe aspekt jazakonisht funksional. Operacionet estetike është në ratë të parë du të kryen kryesisht vetëm nga kirurgu plastik, rekonstruktiv dhe estetik. Fatkesisht, në disa raste, po ndodhë që të kryen edhe nga kirurgët e përgjeshëm, nuk them që ata nuk janë të specializuar, po nuk janë kirurg plastik estetik. Uh, edhe unë si kirurgë plastike mund të apërë një apendicit, sepse kom kryu edhe dy vite kirurgji të përgjithshme, në gjithë të gjithë specialistik, si të gjithë si gjith kirurgët tjerë. Uh, po, uh, du të them që se si cilin në qovëse një profesionist e punon një pun të vetë, në mënyrë të përkryar, nuk ka në vonë të miret edhe me patologjit e, e lëmive tjera. Madje, madje në bot, ka aqë shumë uh, kirurga aqë shumë fokusohet në një patologi, sa so ka një kirurg, kirurg plastik i cili miret vetëm me liposuksion, por e bërë në mënyrë të mrekulushme. Në më thonë, miret me një smundje më specifike, vetëm me një patologi, dhe mirë po është ekspert, i ja, asaj patologia. Ö, operacionit estetike janë shumë komplekse, për arsye se fillimisht ne duhet të dim se që ka dëshiron pacientja. Nga njëherë, operacionit estetike janë të paralizushme në kuptimin sa që ka pret pacienti dhe që ka mund të ofroj kirurgu plastik. Sepse kirurgu plastik nuk mund të bëjmë mrekulli. rekulli. Më të bëjmë vetëm photoshopet dhe magazinat. Ne kemi rase, më më kam karjerë që 20 vite që kam fillu me kooperacionet estetike. Më të themë njërish që njëndër të parat, femra që kam filluar intervenimet edhe është dashtë shumë gudzim dhe shumë kuraja për të filluar operacionit estetike në Kosovë në një mentalitet dhe me botë kuptime shumë të quditshme për akseptimin operacioneve estetike. Sëpse fillimisht para gjykohan, nuk akseptohen edhe nuk edhe nga familja është e turpshme ti nështrot një operacion estetik, dhe fatmirësisht tani kove të fundit, po them, në këtë periud 20 veqare, është përparim i mentalitetit i shëqërisë kosovare për pranimin e këtyre intervenime, e madje, madje, tani edhe është lafdrat për që nështru një intervenimi plastik estetik. Bit, bit, të gjitha bësej që pajtoj që është drejtë, së, e sësirit person me vendosë, Po, po vetë. normal, uh, po fizike një lunë një rol i azakunje shumë të madhë, si në aspektin psichik të vetë pacientit, ashtu edhe të retit. Uh, të mos i përjashtoj disa profesionet të cilat ja kërkojnë një pomje fizike të bukur, sepse janë njerëzit mediatik, apo janë njerëzit të medjave, të këngtart, apo profesionet të ndryshme që kërkojnë të jenë më të bukur se edhe të investojnë në bukurin e tyre. Mirë po, uh, ka edhe njërës të cilët të jom profesioneve tjera, ma dhe edhe profesioni e anvisës edhe një grua e cila nuk, ko, nuk punon në mardënje tjera punës, po punon në shtëpe, sepse edhe një anvisë e ka jazdakoni shumë punë edhe në shtëpe, edhe jo tani dëshiron tja vëfroj një luks vetës dhe t'i nështroj një operacioni estetikë. Operacionit estetikë e thë është shumë komplekse, për arsues se ne du të kuptojmë se që dëshiron paciente, pastaj ta tja spjegojmë se qka kemi mundësi t'i ofrojmë, dhe është shumë si që, e rëndësi që të bisedot gjëre gjatë me pacientin para se të nështrojmë o intervenimit kirurgjik estetik. Sepse a i nga njëherë ka pritë shmëri, ja shumë të madhe, apo vjen me një foto në telefon dhe dojnë një hund, apo një vesh, apo një gjoks, si të një këngtari, apo të një artisti, apo që ka dion, ka dhe raste që përmes operacioneve estetike dëshirojnë ti realizojnë disa probleme personale, familjare, por në ato raste e zgjidhja operacionit estetik nuk është. Dhe më thonë, për atë arsy ne kemi nevoj të komunikoj me pacientin, unë ashtu e preferaj, dhe më thonë, një orë, dy, për kuptu se qka dëshiron pacienti. Kërështë Qelsi i sukses. Qelsi, sepse ti kur e din që qka dëshiron pacienti dhe pas ja spjegon që në qofë se qka mundet me arë, qka mundet, është qka është rrisë shmërja me këtë operacion, sa so është komplikacioni, sa so është rikuperimi për këti operacioni, pas për e e rrethit, familjarë, sepse këto operacioni nga njerë kërkojnë edhe mbështetje familjare për përkujdesje pos operative. Atër në në bas këtyre bisedave, kur nuk do të kesh probleme me këta pacientë, sepse e dinë saksë që ka dëshiranë. Kërkojnë analiza laboratorike për pregaditin e këtyre pacientave, i spjegojmë operacionin, i avizatojmë, shpesher unë të adhëm se ne kirurgët e astekijemi edhe skulptore dhe piktore dhe i zhveshim pacientët i avizatojmë teknikën operatore, që ka kemi më operi, ku i mbetet shaja, sepse është shumë e rëndësi, sepse disa pacienta mendojnë që operacionet plastike, estetike, janë pa shaja. Unë thash, ato janë vetëm në photoshope, gjitha intervenim, ku putë të mbetet një cicatrix, një vi, e hol, e cila ka, e kërkojnë një trajtim pasta disa mujor në mënyrë që të shduket. Dhe më thamë, ne një një kontrol me kirurgun plastik, estetik, zxat një dhe rrituar, pas taj pacienti vjen sërrisht, i siel analizat, i shojim, a është e gatshme, nga njëherë unë i preferoj që edhe të lezoj, po fatë mirësisht, tani kove të fundit këto femra po e lezojnë, po e dinë, së që ka pritet për një operacioni, dhe kur është e informuar për një shumë e më letë. Dhe pas taj nështërët intervenimit kirurgikale dhe periuda postoperatore, varsisht nga cili loj intervenim kirurgikal, ka dhe specifikate veta? Uh, po përveç intervencave kirurgike në kirurgjin estetike, ka dhe intervenca jo kirurgike. Po, që si shtemone pa na bisturi. Pa bisturi, në tregoni cilat e në ato ma të kërkuar atë. Uh, dhe të më thonë, operacionet tjera. pa bisturik apo operacionet estetike, kozmetike, është trend, kudo në botë apo edhe në Kosovë, aplikimi i botoksit, që, që është largimi rudhave nga ftyra, dhe me thonë, balit, rrëth syve, mental, rrëth uh, muskulit të gojës, dhe me thonë, në blikë uh, e, e duhanit, si pasoj e duhanit, pas taj augmentimi apo mbushja e molzave, buzve, uh, konturimi i nofullës, është trend kove të fundit gjollaj, i mjekrës, zmadhimi zgjatja, augmentimi, ka mundësi modifikime të shumëta, aplikimi me zofjeve, të për mini lifting, jo kirurgikal, me onë të fjeve, po unë si kirurge plastike, kër e krahasajt një facelift me një me normal nuk arrijët një rezultat ingjajshëm, po me onë të fjeve bët një ngritje tjikun, me milimetra, dhe me operacion bët tërheqja me centimetra, Uh, pas taj trajtime të ndryshme të ftyrës më onë uh, plazmës, gjokot, indit autolog, përpos preparateve filerave që, që që në kirurgjinë e sërgjitë, uh, pacientje mund të merë edhe me indit autolog, dhe me tonë marim indyren nga regjoni i Barkbut, apo nga i Kofshës, përpunohet, centrifugohet, dhe pas taj injektohet në ftyrë për mbushjen e molzave apo buzës, dhe në qofë e krahësojmë këtë metodë më anë të filerave, kjo është pak më invazive, sepse du të mirët ndyra celuliti vjami nga regjoni barkut, të përpunohet dhe të argumentohet pak më shumë se sa që mbetet, pra është përës ajo resorbot, ne i dim. Shpesher është edhe kjo nga njerëzit jo profesionist, kur thëjnë argumentimi me ind autolek i përjetëshëm. Jo, ndyra shkrihet. Se sa do të shkrihet? A do shkrihet 100%? a do të ngel 2%, a do të ngel 10%, varet nga organizmi. Dhe risa argumentimi me anë të fillerave, që është acid hialurindik, mund të argumentojmë a që sa dëshirojmë, sepse rezultati është minë njërshën. Eh? Se është për ndërprej, ku jemi të substancët, më starojmë se fillerat. Kanë qenë edhe në media se disa substanca kanë qenë të ndaluar dhe në përdorë prej disa profesionizve që personave të thamë, të sëtë mirën edhe me këtë uh, shërbim. Të ne, kush i kontrolon kvalitetin e këtërë substancë, edhe vasë më shumë, kur bëhet fjalë për shërbimet të sëtë ofrohen prej jo profesionistëve shëndësorë. Fatkisësht, me përgjësish, mjeftë të madhe, e thëmë se në Kosovë po mirë njerëzit jo profesionist. Si mund të bëj një argumentim të një korrigjim, drejtim të hundës, një parukjere, apo një estetiste, e cila ka kry një trajnim prej i dy dit. Më thënë, është interes i kompanive farmaceutike, të cilët i sielin këto produkte për të shqit, dhe kryojnë, organizojnë trajnime, sepse ati nuk intereson interesan, është parukjere, është kirurge plastike, është mjekë i emergjensës, është urologë, është dermatologë, qëka është, për të është më rëndësi numri dhe shqitja dhe ju jep diploma për dy det. Si mund të adin një parakjere, ajo nuk e din as anatomin, e le mund të flasë për gjëra dhe komplikacione. Andaj, nuk ka ende asë një institucion i cili i kontrolën këto produkte të cilat sile në Kosovë. Kirurgët plastik, dermatologët, kirurgët maksila facial, njëzit të cilët janë të shkollum dhe të cilët i din komplikacionet, ne përdorin produktet më cilësore, jenë më të shtrejta, po jenë produkte më cilësore. Pra sy se edhe këto japin komplikacione, allergji, mund të shkaktojnë nekros, mund të shkaktojnë verbim, mund të shkaktojnë vdekje, ndërsa një mjek i praksis për gjithshme, i cili sa ka për diplomu me një trajtim, trajnim një ditor, me një diplom, mergudzimi, për të apliku një filer në hundë, me raguzimit për të apliku një filer në busë, që dita, sinqeresht. Për arsye se kemi jeza ku shumë komplikacione, pacientët të cilë e drejtojnë pas ta e këte kirurgu plastik, që ka dalon, sepse ata përdorin, apo një parukjere, përdor produkte kineze, koreane, të cilët janë në trekë jaza shumë të lira, ju cilësore dhe aplikojnë me qmime jaza ku shumë të lira, dhe njerëzit i tërheq, qmimi dhe shkojnë. Apo aplikimin e filerave në palpevre e poshtme, kur vinë pacientat të konë, kanë kjo atë shumë ekstra lëkur, sepse fileri ka afsi arpsërbu se ujin, dhe shkakton edem deri në varje në kapakut, deri në në afërsi të gjysmës së mozave. Dhe më thënë, ato janë nga njerëzit, jo profesionist. Fatmirësisht, shoqata kirurgjis plastike, dermatologjis dhe kirurgjis maxilofaciale, që dy vite ka bërë një leqë, një propozim në Ministrinë në Odën e Mjekve, në mënyu që të vëhet ligji dhe të bëhet një regulore se kush ka drejt, ti miret me këto trajnime dhe me këto aplikime. Aktualisht nuk ka... Aktualisht, fatkecisht, nuk ka ende një leqë apo një rekullore se kush gudzon t'i aplikoj këto produkte në aspektin estetik. Pra të arsye, në, bën në Kosovë kush ka dënë, fatë me kretorin e odës e mjekve, me doktor Pleuratin, jemi në kontakte të vazhdushme, dhe është bërë një regulore dhe një leqë, ku do të vendosët kush ka drejt, dhe njerëzit të cilët dëshirojnë të aplikojnë dhe të mirën me kirurgje estetike, duhet të kryrë shkollë, ekstra të trajnohon nga njerëzit profesionist në mënyrë që të mos ketë komplikacione. Kritë kjo iniciativë është njësë për të mirën e pacientet, sepse nuk është duke i kontrolu askush se çka po aplikohet dhe nga kush po aplikohet. Dhe numri komplikacioneve jazak është jazakunishti madhë. është gjyna, është të mërë se qka është duke ndodhur me këta pacient nga njërzit jo profesionist. Kovët tani, do më thënë, është në procedur e sipër dhe si pas informacioneve që kemi, shumë shpejt do të fillon edhe aplikimi kësaj regulore apo këti draf apo ligje, të cilat janë procedurat që përna i njoftojnë, do më thënë, përfajsus tonë nga oda e mjekve. Du të, the, të theksoj një risi, aplikimi i botoksit, i cili bëhet për largimin e rrudhave në fytyrë, është duke u aplikuar kohëve të fundit edhe për trajtimin e mbipeshës. Është një rrisi në Kosovë që e kemi sjellë. ë do të thonë në kirurgjinë bariatrike që mirret me humbjen e peshës, përpos aplikimit të balonit gastrek apo prerjes së lukthit për të humbur peshë, metodë jo kirurgjike, jo invazive, është aplikimi i botoksit. Do me thonë, krahës trajtimit estetik, ajo ka gjithë edhe trajtim medikamentos. Qush bëhet kjo procedur? është shumë interesant, do të theksoj se ka shumë pak një uri për këtë procedur. A bëhet ma në të gastroskopis, futemi në lukët, dhe injektojmë dozat të caktuara të botoksit në lukët. Pacientin brenda 10 minutave vëshkon në shtëpit, dhe ka një rejim mrenda triove për mënyrën e të ushqyërit. Pse për mënyrën e të ushqyërit? Për arsue që lukëthe tani kur aplikot botoksi, ne dimi që lukëthe është një organ muskular. Ne aplikojmë botoksi në muskullet e balet, duke kriju kështu paralizimin, bukfalisht, apo blokimin e muskullit. Në, në lukëth, kur aplikot botoksi, bët kontrahimi më nga dalëshëm i lukëthit, dhe tretja e ushqimit në vend të bëhet për 4 apo 5 orë, ajo do të rritet më nga dalë, dhe njeri është ingopur. Ka ndjesin e ngopjes, dhe kër e keni ndjesin e ngopjes, atër nuk keni nevoj për të konsumuar o shqem. Dhe uh, mund, të, mund të ushqet mbenda 1 apo 2 herë në dit, dhe fillon të hupë pesh. E mirë aksoj është që pasienti me njeri këthet, jetës normale, nuk ka hospitalizim, nuk ka asë një efekt ansor nëse krasoj me balonin gastrik. Të gjithë pacientët të cilët e kanë provu balonin gastrik, kanë të vjellura, kanë efe, kanë arom të gojës, derisa me botox gastrik, asë një nga komplikacionet nuk eksistojnë dhe mira kësaj është se nuk ka nevoj edhe njerë t'inështro t'intervenimit, sepse kër e bojnë balonin gastrik, njerë e vendosim, Pastaj herën e dytë, operacionin e dytë duhet të largojnë balonin. Ndërsa të botoksi, gasek, botoksi resorbojt vetë vetë pas 4 muajve dhe kjo, kjo pacient mund të nështrot këti intervenimi prap pas 6 muajve. Humbja peshës për mes kësoj metode është prej 4 të eri 14-20 kg. Fillimisht është e masën e indeksit trupor dhe e vlerësojmë. A ka nevoj të aplikot botoksin e gastrik? Apo ka nevoj, do më thonë të obezitetet e shkallës e 2 të 3, normal që kjo metod ka më pak rezultat, po ka nevoj për slinë do më thonë me prej lukëthin, mm -hmm. po në rastet e, e obezitetit preobezitar apo obezitetit e shkallës e par, kjo është metoda ideale, është të risi në Kosovë, të cilën e kemi sjellë ne, dhe aplikot kudo në bot. E, profesoresh, është sos gjatë efekti, 6 muaj? Po, 6 muaj. 4 muaj e ka kulmin e veprimit, pastaj taj më 2 mujve, kulmin veprimit saj vjen duke u zvoklu. Sinqerisht gjatë, gjatë kësaj periode 2 vjeqare që jem duke apliku, është ka, kemi rezultate e zekunin shumë të mira, pacientet ndihën shumë mirë, janë me energji të plot, punojnë punë normale, mirë po konsumojnë shumë pak ushqem. Uh, një efekt ansor i cili ndoshta është i rrallë, po në në përndim përmendës është dhe është të qujtër i që regullimit dismor, dismorfik i trupit, ku personat të sërët i nështrohen intervencat të kirurgjis estetike apo intervencave estetike në vazhdimësien të paknashur me dukin e tëre dhe përserisin në vazhdimësi intervencat edhe kjo me pa tjetër që ndirë të dëmtimi i indeve në edhe në mënyrë të pakëthyshme. A kini rastet tila nëse po si mund të shpangemi këtë në rastet? Uh, ka, uh, gjatë karierës ti me kompo pacient për shumë të cilët, sepse Kosova është e vogët dhe në qovë se pacient e operot të unë, shkon të kolega jemë, në qovë se operot të kolegët e mi vjen të unë, dhe du më thonë shkon në mënyrë rëthore ka pacientat të cilët nuk janë të knaqër, jo që ka indikacion real, për shambull, vjen për një hun, që ka operu dhe duke tja zakonje shumë mirë, po dëshiran, është i pak knaqën, dëshiran prap të operat. Aty është një shtëria e kirurgë plastik, që mos bjen prej e dëshirës e pacientit, kur nuk ka indikacion. Aty është, ë, ndoshta edhe ë, pat, ë, etika profesionale e mjekut, sepse ka dhe mjek të cilët vetëm për qëllime materiale, i në e en, nështrujnë këtë pacient, dy, e besa dhe tri erë, dhe katër herë, sa so herë ka dëshirë. Sepse pacienti ku shkon të këmjeku, mjeku është aji cili ka afsi të abind, apo të mos abind. Por, e, mjeku du të jetë spori human, dhe të trajtojnë pacientin në më mënyrë humane, e jo në aspekti material, në që ose është që nuk ka indikacion, nuk ka asë efekt komplikacion në operacionin të cilën e ka bërë pacienti, ku do qoftë, qoftë në Kosovë, apo jashtë Kosovës, nuk du të anështroj në intervenim të tjilë. Mëndë të them, her, herën e fundit, një paciente e cila ishte shumë e dopt, jazakun ishte dopt, dëshirante të bëndë të, bënd të liposuksionë si edhe të bënd të zmadhimin BBL të, të vitheve, sepse është të rëndë tani kove të fundit, dhe unë jasë pjegoj me orët të tona që s'kje kut të merë, vi ndyrë, celulit, s'ki, je, je dopt, ishte 20 kg. Mi po, ajo nuk ju bindë. Kshila të mja dhe ka shku në një shtetë tjetër, të cilët i shikojnë vetëm për euro pacientën dhe pas taj ka pas jazakunin shumë komplikacione deri në rekuperimin e saj, dhe pas dy jave më merë në telefon, thë doktoresh, ja zakonisht i kam ra pishman pëse nuk ta kam dëgju këshila në tonde, sepse këshilla jo të ka qërë shumë e sinqert. Dhe më thonë, ku do në bot, jo vetëm në Kosovë, ku do në bot, ka dhe mjë këtë tilë, jo human, unë i quaj jo human, sepse e shfrydzën fatkesin e pacientes, dëshiren e pacientes, ku nuk ka indikacion. Ndaj, njeku, duhet të jetë sporit, human të respektoj etikën e vetëmjekësore dhe të trajtoj pacientin pavarësisht interesave materiale, sepse operacionit estetike nuk kryu në, në klinikë në spital, po kryu vetëm në klinika private, por edhe pacientet nuk duhet të bjenë pre e dëshirave të pa kuptimta të pacientit. Pa. Sepse nuk janë vetëm femra, po mund të me për gjatë karierës time 20 vjeqare, pacientet të cilët janë më të kompleksuar, janë pacientet me shkoj. Fatë kësisht, sepse femra me një operacion e mbulon dëshiren e vetë, është e knoqur, nësa më shkojt janë më komplekse, kërkojnë, kërkojnë më shumë, rinë në pasyre nëse e ka operu veshën, thë tjo e gjusë centimetri, gjusë milimetri, apo huna, jo kam një vrimat vogë, jo vrimat madhe, janë uh, jan pak më kompleksiv. Nuk e di. Kjo është dhe një informasë shtesa dhe përgjenin tonë. Uh, prof, profesoresh, dhe shtë të mjë pyt, i përmendën që edhe në mes mjekve, kolegve tonë ka për të, uh, tërë të cilët uh, e kështë përdorin profesionin në aspekt të intervencave estetike, po në të njëtën kohë ka dhe persona tjerët të cilët nuk kanë asë një lidhja ose, ose në do një shkollim që ta takon shëndetësisë apo mjekësisë, po prapë prapë mirën me këto intervenca ose me këto shërbime, tash për një personi që li ka dëshirë dhe ka nevoj për intervencë estetike, qëfar përësie mund të porësie, japim, si ta zgjedhin profesionistin adekuat? A ka ndo një strategi? Ta një o shumë në letë, i në rejtje sociale, mund të hjenë dhe të ledzoj për biografin dhe shkollimin e si cilit mjekë, të shkoj dhe të konsultohet jo vetë me një mjek, të konsultohet me dy apo tre kirurga plastik dhe të mërë vendimin pas dy apo tre konsultave të cilat i ka bërë qoftë në Kosova po jashtë. Për operacione estetike, thash, mund tani një amësyn të i bënë edhe kirurgët e lëmive tjera, mirë po njerëzit të cilët janë të specializuar, për këto intervenime janë kirurgët plastik, sepse ne kemi kry gjasht vite specializim dhe pastaj ja zakonisht shumë subspecializime dhe trajnime të shumë ta, si për kirurgje estetike, për arsu se ne nuk kemi pas po ku ti mësojmë këtu operacion estetike, dhe besa besa dhe sot dhe saj dite, dhe në këtë moshën time, unë shkoj për trajnime më, më, më fine, më specifike për ndonjë lami, për ndonjë operacion, për duke i për cilu gjithmon trendet botërore, sepse kirurgjia avanson një zakonjë shumë, dhe në qovë se mirësh me një, me, një, uh, pat, me një specialitet të tjilë, për shumë me operacione estetike, ne duhet të jemi në trende botërore dhe të përcjellim risit më të mdha, duke i shkuar në për konferenca, në për trajnime, të cilat i zakonisht kushtojnë shumë, për të cilat i mbështesim ne vetë, sepse nuk kemi përkroje nga institucionale, për këto trajnime. Uh, andaj, një person i cili dëshiron ti nështrot një intervenim kirurgikal, në qovë se dëshiron për shambod hunën të operoj, për hunë janë të thirun kirurgu plastik, kirurgu i orëllës, i cili e ka specializim hunën fytin vesht. Në më thonë, ajo bën edhe operimin e devimit të septumit, në që ka edhe probleme më shumë frumarjes, më shumë funksionale, atëherë është më i thirur një kirurg orëllës, sesa një kirurg plastik, në që fse më vjen një pacient që ka probleme, ja zakoni shumë të mda funksionale të hunës në frumarje, me gërhitje, unë pasi që e kërkoj një rezonansë magnetike, unë me drejtoj drejtojte një kirurg i orëllës, sepse ajo është i thirur për këtë punë. Në më thanë, Uh, duhet të zgjedhë varsis se cilën patologi e të rajtonë. Uh, Kirurgo plastik bënd të gjitha operacionet estetike në trup. Në ftyr operon vesht, bënd facelift edhe hundën. Dhe blefaroplastik, do më thonë, kapakun e sipërm dhe të poshtëm e operon. Mirë po kapakun mund të operoj edhe oftalmologu. Hunën mund të operoj edhe doktori orëllës, ndërsa vesh edhe gjithashtu edhe kirurgjin estetike të veshit. Ndërsa kirurgu maksilofasial edhe a mund të bëj edhe faceliftin, edhe të operoj ka paku në syri, si kurse edhe kirurgu plastik. Mirë po, nuk mund të operoj o rëllëja një abdomen, apo një gjoks. Ndërsa të gjitha operacionet tjera, zmadhimin, ngritjen, zvoglimin e gjoksit të femrat, si që është pasta ginekomastia, operimi gjinit të kmeshkojt, një patologi mjaftë të shpesht, i cila është mjaftë kompleksive për meshkojt, sidomos në moshat 20 dhe në moshat 30. Ata gjelmosha kanë shumë kompleks të zhvishen në stinët e verës, dhe më thonë është i thirur kirurgu plastik, jo kirurgu torakal. Abdominoplastikën është i thirur kirurgu plastik, jo kirurgu i përgjithë liposukcionin e trupit duhet ta bëj kirurguj për gjithë Andaj pacienti duhet i mërë të gjitha informacionet dhe mos bjen përre ndonje kirurgu tjetër i cili vetëm për përqëllime materiale e operon pacientin për ashtu se bandi po kanë shumë komplikacione. Sime. Ja zakuni shumë sepse pasi që e ka operu pastaj ata vin të këne për ti kurijgjur ato komplikacionet e cilet. Jo që aj nuk din të operojë mirë po nuk është i specializuar për lojnë e ati operacioni, sepse është shumë, shumë specifike. A tjetër, profesoreshë, në fund kësha pas po dëshirë me voj pyte që nuk i takon fort fortë miksis, e quët pyte për të miksis. Ju e një bashorte, nënën, doktoreshë, profesoreshë, nënën e në QKU, klinikë private, po të njëtën ko, jeni një shumë aktive, në edukim dhe promovim shëndetësor. E përmendën edhe vetë që më një pjesë edhe në moshë për ndërgjësime të ndryshme për si të mos për, për gratë. Për në sa ko... dhe 7 vite kryetore shoqatës e kirurgjis plastike, tani e, muaj kalum e dërzova këtë posë, sepse është shumë përgjësie dhe është shumë angazhem. Uh, gjatë periud dhe 7 vjeqare si kirurgë e kirurgjis, si koretare e shoqatës kirurgjis plastike, kam organizu 3 konferenca me pjesmarje ndërkomtare. 2 uh, vite kam organizu kursin komptar për trajtimin e djegës dhe të gjitha që ka fët e Kosovës. Dhe më thamë për trajtimin bashkohor të djegjeve, për arstuje se në për të që trejt fët e Kosovës. Në ratë të parë trajtohen pacientet me djegje dhe aty nuk po trajtuan, po trajtuan me medikamente jo adekuate, me mjetët populore, dhe pas taj po reflektohen komplikacionet të cilet po vinë të këne. Dhe më thonë, një grua kirurge, <laughs> një grua kirurge është tja zakonisht një sfid dhe një përgjësi shumë e madhe. Dita i me fillon në gjasht, përfundon në ditë në ora 12 të mbrëmjes. Ta një ka marrë dhe pozitën e drejtoreshës, që kërkon një zekë shumë mund, sepse unë i përfajsoj 25 zekë kirurg dhe një numër të matë të infermjereve, dhe ambicjet e mija janë që të avansojmë kirurgjin, shërbimin e klinikës, kirurgjis plastike, të i dërgoj specializantët në edukim të vazhdu shumë një Kosovës, të, të bëj subspecializime, të ndoj kolegë, dhe më thamë, më pretë, kam një punë një e shumë të madhe, dhe në ora 2, jam aty. Pas ta shkoj që 20 vite punoj edhe pjesën praktike, pjesën estetike, ku aty ndjej një relax, një knajsi e zakonisht të madhe, sepse është pak më ndryshe se patologi që i trajtoj në spital. Normal jam bashkëshorte, po kam një fatë shumë të madhë, sepse uh, buri jem është kirurg, edhe edhe në natyren e kirurgus që ka është, jazakunisht shumë ka përkra në avansimet e mija profesionale, për arsye se kam munguja shumë, ja shumë në në familje. Kam një djalë që është 18 vjet, cilit i cili më së shumti i mungoi, sepse shumë pak më shë, edhe shfrytëzoi ndoshta periudhën e e vikendeve që të jemi së bashku, por edhe ai po don të vazhdoj rrug rrugtimin duke u rritur në mesën e prindve mjek, edhe ai po e merr rrugtimin ka dëshirë të merr rrugtimin e një profesioni të mjeku. Pas taj, angazhimet e mija, profesoresh në fakultet, mentoren me studenta, specializonta, aktiviteti jim në asferën e emancipimit të femrës, në aktivitetet të shumëta, në shoqotat të shumëta, qoftë politike, qoftë jo politike, kontributi jim në edhe në sferat e emancipimit të femrës, në shkollimin e femrave, në edukimin e tyre, mos flasë kontributin tim gjatë periudës së luftës që ka bësh do, shdo për profesionist shëndesor, aty sa kemi pas mundësi. E, profesioni i kirurgës është pak i fështirë kur është femër, tani në mosha, duke e cërë mosha, po e kuptoj edhe Kër, specia... kër mora specializimin, unë uh, un, un kam pas fatin të kem një vjeher jashtë profesor Aliza Triqin, një kirurg jashtë zakonisht shumë të madhë, në trevat kosovare, një patriot të shuar, profesorin, profesorin tonë, uh, dhe kër unë mora kirurgjin plastika, im m, tha, është shumë i fështirë për një grua, sepse je shumë ambicioze, dhe do të shkatrohësh me ambicjet e tua, sepse ljupë shumë sfitë. Në Kosovë të jeshtë një kirurgë është shumë, është shumë problem, sepse në fillimisht gjinja ma nuk të akcepton që je e barapartë, ashtu kom pas fatin para 20 viteve dhe do është të punoj dy herë më shumë që të dëshmoj që unë jam e barabart me kirurg e besa nga një herë edhe t'i kaloj edhe kini arrit kom pas fatin që t'kem thash edhe përkrojnë nga bashkëshorti për trajnime jazakunisht shumë të mdoj jashtë vendit për përfundimin e masterit, për përfundimin e doktoraturës dhe, dhe operacionet, si qdo lëmi tjetër e mjekësis, uh, ka sfit, ka përgjësi, po si kirurge, ka përgjësi pak edhe më shumë. Pse, nuk, as njerë nuk mund të ambyllë telefonin, as në pushim, e besa nga jere dhe anullohen pushimet. Edhe kur ne rezervojmë pushimin të shkojmë dy javë, kje bërë një operacion, duhet të përcjelësh pos për operativ, ki përgjësi, nuk mund të ambyllim telefonin asë shtunën, asë djelen, sepse ki operu pacientin, duhet të jeshë në kontakt me të, është mira jo. Për vajzat e reja cila të cilat e marrin kirurgjin, është një profesion shumë human, është shumë i mirë dhe në në qofë se e dënë sinqerisht, ja zakonisht shumë do t'ja delë. Se ne kur këthejemi në shtëpë, jemi nana, jemi grua, jemi bashorte, kemi edhe obligimet të cilat na i kërkon familja, që i kemi të obligushme, sepse është vet jeta e til, pro kras krit profesioni, krit kras angazhimit të cilin e bëjnë, ne edhe në shtëpi jemi edhe gro, edhe nuse, edhe një koqire, edhe të gjitha. Por, kur ke ambicje, kur ki përkrohje nga familja, doja zhdo njeri ja delë. Pa tjetër, tërë profesor e shfarën që keni gjithë kohë, sëporim ba orë në gjakohë dhe pëse sot dhe keni pos pushim. U së arrojmë të përmendim këtë. E knajqë, e... O mund vjen sepse disa herë është dasht me, me shty këtë takim të cilin me shumë knajsi e kom pranu. Pikrisht përshka këtë angazhimeve jeza kënë një shumë të dhatë, cilat i kam dhe agenda ime nga njerë, nga dita në ditë të ndëran. për mi kuptim ishte kënaqësi që jam në gjakohë, në gjakohën shumë i këpice edhe në studio në juj. Besoj që sa do pak kom dhonjë një informacion për kirurgjim plastike, sa do pak kemi bërë ftesën e grave, kemi bërë orientimin e pacientëve për drejtimin, orientimin se ku duhet të drejton për këto intervenime e kirurgjikale, dhe është zoti sa më pak karcinomat të gjirit të kemi, sa më pak gratë të smurat të kemi, sa më pak pacient të kemi në përgjësi e këto estetike, pse jo? <laughs> sepse ato janë operacionit të luksit, operacionit të qefit, operacionit të dëshiles. Pa tjetër, për nëndirit edhe jërë, të ndruar të lëshikus, këtu për mbyllin misionin, bashkë mirë pofsh. Med Plus, së të të me fillim nga ora njëzetë. Ju cil informata, tema aktuale, këshilla e gjithë të gjithë tjetër nga fusha e shëndëcis. Med Plus me doktor Hektor Binishe për temi eksis.